Hajde, po, po, që nuk bëmë thona. Po, shka së bëmë thoni njeriut, kur është që sështë mirë. Po, rrëmë dhe fjole, a funë të më rejtë që i kësha funë pari, nuk e kej i binë, të keqë më vjerë për tishtë. Qëtë ma rana, se më në bëmë. Po, po, kallë më. Kallë dhe më keqë, fajmë diri shumë. Edhe një tjera, a bënë. Po, më bëmë qështë që të bënë. Po, më duke është mirë hezë, allohet. Po jo, s'po më duke është mirë, nga njëri të e di që së kërka. Fajmë dirit shumë. S'to pas kanë. Ajde, të në të. Albani po thot, hajde me lujtë futbol. Harova ti s'mundesh. Bindua, bindu që s'mundesh. Kur e thë njëri komën, me thirë ndasëm. E bukër edhe kjo. Shkojmë, qka nuk bënë, mi thonë, diku që është mund. Alo. Alo. Apo të qohemi, po falë, veç në shozonë. Që të zonë, të veç në shozonë. Direkt për direkt. Hajde, mdogët se nadull ka një gulash. Alo. Alo. Për shëndetje. Qka nuk bënë, mi thonë, dikujna që është smut? A ki po që ishtu imna, si kom rinjë kontë mu kanë këput, ka se hetë e ti. Qysh? Edhe njerë? Që ishtu imna na, kur ta njënë këtë mabetin edhe shkenë mi kaldua ti që një hospital. Kur ishi e smut, kontë mu kanë prej. A, mu kanë prej kontë për ti, po. Po, që farta si ja ka një. Po, dhe që ato vëllas kitë nevojmë ja, thonë. Ja, s'kitë. A, je mirë, hajtë. Fajmë dirit shumë. Në kill banane. Tung, tung. Qka po fulliratër se sen s'ki? Oh, shpina, bre. Ja, është të kësori, apo ma këthen që qatë bërë se nuk i dihet. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Qka nuk bënë mi thonë, dikujna që është smut? Eshtë dhe më thonë, shtrengavë mija se që të smunin që e kiti, o si kërë kjo më të top shuk, e ta më në menem që o kryvish këtë janë, kja nuk është të tera. Bindu. Bindu, bro. Fajmë dirit. Bindu, e kom një partë të letë me këto. Me mjek, edhe me një anë që shkon mi bu analizat. Ta kom kalzum. E kom kalzum doket edhe njerë në transitim. Se më sigur. Shkon një anë mi bu analizat. Edhe i merë doktore analizat, të i këshyr pacientin për bal. Edhe, ha, doktor, qa po? Po që, jam të i këshyr. A ka është shpresa që a ka ndodhë? Që, jam të i këshyr. Edhe një doktori, o, shë që, ha, doktor, o, shë që, ha, doktor, mira, o, shë që nuk e kam smunjën tani. O, oh. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Hajde, qka zbën një thonë njeri u kërë shëf që është pa qëf? Bindu se t'kallon. Bindu se t'kallon, po. Qki bjalla bindu, gjithë kumë shkën. Fajnë dirit, përshëndesim. Hajde shkojmë me një telefonat tjetër, sepse jemi duke afruar të e fundi i pjesës bërë. Para me ndo po të ti ka sy durët dhe kamët dhe të shkon të livrisi Mr. Bini, të e kopë ato që së mundët me lujt. Shumë smut koke, hajri shala. Minire më gjunit, de ka pa një sebeb nuk vjen. Po dhe ti qka bëhat sebeb. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, përshëndetje. Çka nuk bën më thon dikujt na që është smut? Po mos kufshan lkurën tonë. No. Bindu. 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 Ka lidhje çka thoni si të shtojmë në fund bindu unë kam e kish. Dihemi. Shkojmë. Ama po mos kufshan lkurën tonë dhe kështu bindu që bindu, për një më ekon. Alo, përshëndetje. Alo. Po, veç falë se live t'i je. Po, veç që të zonin. Përshëndetje. Po, tash po. Ajo më nana kështë jetër. Po, ti, veç falë. E, bukër. O ja, njeva të kam dhuti një bërtulet, thashtë ta ndrygoj edhe një shpejt. Hajde, shpejt. Hajde. Ty e këshyrë që të me analizat që stave ti mjeku pacientit. Ja, bo, hajë mjek, qa po dhërë analizat? Ola, po vjekeshtet, po s'kam vjetë edhe shumë, po pëdukët edhe non. Tha, qka vjeta? Aj, një këtë të gjithë, tjetë, shtotët. Se fira, ora, dhe se fira. Hajde. Unë e visht një këshilë, zërë, ku që më bëhë këshilë, për kam një visht një kërkes për kretë shqiptarë, këtë e ndodhë, zë kena të njëtën problem. Hajde. Unë mos i shko një amoni ju kuftë, ka 10 veta njërit pacientit kërë në spital, kërë në smutë. Mos i shko një bre,
Po zot ose e di që mundohemi me bë mirë, po sen mirë zboj. Me çelëti. Ku ndeta e ku ndeta e të mirës është ajo? Për bes. Bash. Kaloni bukur. Faleminderit ton gjashtëqësor. Vallajin paska runa i sadaka se rreziko ke kon bindun. Qure, për punën e me shku ka 10 veta që ta. Unë e pajtona me Dionin. Shumë mirë ka Dioni, po. Nëse shkon me topane me surdë aty. Kur gjas ke bue, a ke shku me vizitu? A çka ke shku me bue? Apo kupton? Ju lutem, hajde përshëndetje. Bendo. Alo, përshëndetje. Hajde tregom çka nuk bën mi thon dikujt që është smut. Po më shku mi thon çuse s'pas ke kurrë. Bendo. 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 Bendo çis ban. Faleminderit.